Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve miratoi raportin me numrin e personave të cilët kanë verifikuar të drejtën e tyre të votës. Votuesit e dyshim do të kenë edhe një shans për të mos u fshirë nga lista zgjedhore gjatë inspektimit publik. Fshirje e votuesve, numri më i madh i të cilëve është shqiptar, ka shkaktuar reagime të shumta në opinion. Deri në Komisionin Shtetëror Zgjedhor në afatin për paraqitje nga 26 koriku deri më 19 gusht, janë paraqitur 8.922 persona, prej të cilëve 8.901 paraqitje janë pranuar. Gjithsej 3.620 votues të kontestuar personalisht janë paraqitur në Komisionin Shtetëror Zgjedhor, ndërsa 5.302 votues kërkesat e tyre i kanë dërguar përmes internetit. Shërbimi juridik i Komisionin Shtetëror Zgjedhor ka refuzuar 21 kërkesa. Prej tyre, një kërkesë është refuzuar për shkak të mos leximit të mirë të dokumentit, 10 kërkesa për shkak të mos përshtatjes së dokumenteve, 9 për shkak të mungesës së dokumentit personal valid dhe 2 për shkak të mos kompletimit të dokumenteve. Lëviza Besa erdhi deri në konstatim se përmbajtja e kësaj liste është skandaloze. Për të qenë të sigurt në këtë konstatim, ndërmorëm disa hapa konkret dhe në fund, pas analizës së detajuar të listës zgjedhore, dhe sidomos pas të dhënave që na erdhën nga strukturat tona të cilat kanë punuar vazhdimisht në teren dhe kanë ndërmarrë aktivitete në lidhje me rikthimin e këtyre votuesve të fshirë padrejtisht, kemi konstatuar shumë probleme evidente dhe përdiftim të hipotezave tona në fillim të analizës. Konstatimet tona janë këto. Emrat në këtë listë nuk janë fiktiv, por janë real. Shumica tyre janë shqiptarë, dhe shumica atyre janë me orientim opozitar.